Sot këtu kum ardhë me nipin tem Bylbylin Jasinin te bekimi i Hysen Halimetës. Bekimin e kam jaran edhe para luftës, po mas luftës e kam 100% se për ka qenë një çlirimtar i shkëlqyeshëm. Ky u majri se unë, po mu kanë thonë njerëzit tjerë, se unë s'jam konë luftë. Edhe babgjyshi i Baci Halim ka qenë ushtar me babën tem, bile ata na kanë njohë me gjithë Halim. E bekimit i ka ndodhë para 3 ditë, një farë kaderi, po këtu është pushteti në gabim. Se çlirimtar duhet mu çu krejt populli mi mbrojtë. Çdo çlirimtar pa marrë parasysh që që ka liftu për qët Kosovë duhet me mbrojtë. Gabime boni krejt. E Bekim ty Zoti se do të shko për luftën që ke bon, edhe falendoj Zotin që koki liru, Inshallah e mrama bëhet me hajr. A ata që kanë bon keq popullin shqiptar, desh ma gjithë, desh ki, desh shqiptar që janë sukuaj në zi blota, kurrë Kosovës s'guxojnë mu kthy. Dhe dhe që ta ma gjithë këtu shki, s'guxojnë mu kthy. Hashkalit që janë magure, i llogarismi si me konë shqiptar edhe musliman i mbrojnë në gjithmonë. E Allah ish i dhaj një mend drejt, Bekim i në pasur, e Allah inshallah i një mend drejt i gjithë. Ditën e mirë, Bekim. Sot këtu kum ardhë me nipin tem Bylbylin Jasinin te bekimi i Hysen Halimetës. Bekimin e kam jaran edhe para luftës, po mas luftës e kam 100% se për ka qenë një çlirimtar i shkëlqyeshëm. Ky u majri se unë, po mu kanë thonë njerëzit tjerë, se unë s'jam konë luftë. Edhe babgjyshi i Baci Halim ka qenë ushtar me babën tem, bile ata na kanë njohë me gjithë Halim. E bekimit i ka ndodhë para 3 ditë, një farë kaderi, po këtu është pushteti në gabim. Se çlirimtar duhet mu çu krejt populli mi mbrojtë. Çdo çlirimtar pa marrë parasysh që që ka liftu për qët Kosovë duhet me mbrojtë. Gabime boni krejt. E Bekim ty Zoti se do të shko për luftën që ke bon, edhe falendoj Zotin që koki liru, Inshallah e mrama bëhet me hajr. A ata që kanë bon keq popullin shqiptar, desh ma gjithë, desh ki, desh shqiptar që janë sukuaj në zi blota, kurrë Kosovës s'guxojnë mu kthy. Dhe dhe që ta ma gjithë këtu shki, s'guxojnë mu kthy. Hashkalit që janë magure, i llogarismi si me konë shqiptar edhe musliman i mbrojnë në gjithmonë. E Allah ish i dhaj një mend drejt, Bekim i në pasur, e Allah inshallah i një mend drejt i gjithë. Ditën e mirë, Bekim. Nesim Haradini që po e ofendojnë shqiptarët me argumente para të rreme me falso, jemi në mbrojtje të tyre, edhe në mbrojtje të shtetit Kosovës. Njëri për lirinë e sotme me.